Leo, bëma hallall nën, që kom ardhë, po Valza i ka fajet. Oh, no, më A po Lea po doni me nejt qështu n'kom? Ulu nonë. Ulu. Ulu rahat. Valz. Ti a qështu del me rrajta? Se qysh kishe ardhë ndryshe që kaq shpejt? Po, kur e kisha ditë që është për nonën. Veç ma shpejt kisha ardhë. Që nonën, desha me ta bo surprizë. Qysh kishe mujtë me i përjetu ti këto emocione kaq të forta? Jo, valla s'kisha mujtë kurqysh. Leo. Bir, nëna... Shh! Nonë. Shh! Mos e prish më shumë. Leo, hajde se të kemi prit ju për bukë. Njerë të hajmë bukë e tani falne. Po që është të fshin, që ta letë nonë se në më E qajnë e ki qitë? S'e kom qitë, po e qes. Ja, qite qite se kismet sonte me nonën, një gjykim qaj kena me pi. Qysh u bone ti me nonën? Prej qytetit erdha me taksi. Po kur mrrina te vikendica nuk hina mrena. Edhe dola pak me ecë se nuk e nisha veten mirë diçka. Kur shkova gati te pisha u nala. A po m'doket, a mami Lea s'është qaja. Çka ka lypë ma kjo kësajde? Po valla mami Lea s'është. Mama e mirë. Kurgjo çika, kurgjo, veç u mërzita pak. E ti, ça po bon këtu, ku është Leo? Unë shpinë e kam qëto. Se pas në ditë, unë e kom menu që ju jeni në sheher. Po, qashtu është mam, po na dhe një shpi e kemi këto në katon. Aha, se pas kam ditë unë këta. Po ti koke largu shumë, moj mam, pi shpisë ju. Me thanë drejtën, kurrë ty me, në qëto rrugë s'kom kalu. Po tu menu e tu hec, tu menu e tu hec, hiç s'e di as vetë qysh kom ardhë deri qëtu. Po ti shumë mirë paske ardhë. Ani hajde me mu dhe shkojmë të anë. Jo, çika, jo, mos më ngushto. Po çfarë të ngushtumi bre mam, hajde se nuk e kemi larg. Faleminderit Vals, po jo, nuk po vi se pse qysh jam, veç kom dalë qashtu prej Po hajde shtëpisë. se kush po të vetë se qysh je. Hajde pra hec mos më ngushta. Jo, Vals, veç ngo mua. Jo, jo, nuk e kam nijet me të ngu. Hajde me mu se ashtu kështu Leo ka pas plan me ardhë te te, po nuk e di nashta i ka dalë naj punë. Jo, ani, unë po kthehna, pra. Po hajde bre nonë, mos ma prish lutna. Po po ngushtona, oj Vals, a merr vesh? Prej kujna po ngushtosh? Prej meje a prej Leos? Jo, be çika jem. As prej teje, as prej Leos, jo, po aty është familja jote, unë kurrë as s'i kom pa, as s'i di, as s'i njoh, në herë tjetër. Po aty oj mam jetoj veç unë me Leon, nuk është kërkush tjetër. E qysh ashtu? Po hajde ti me mu se në kësi sa nuk, nuk ngushtoj kurrë. Që hajde me mu kadale? Uf, shkreta nënë, po sa shumë përjetova edhe unë. Ja pe thirr Leon. Hajde se Leon e thirr edhe sa ora vjen. Hajde me mu. Dir, kjo nusja jote s'më ka lon as me fol hiç. Po boll mirë ta ka bojnë, o. Po, qe, për qata e du unë këto? Nejse, ka njëherë po më nervozon, po, nashtë. Kush po të nervozon, bre? A për një bre, mam. Kqyrëm knej, mos e m'shti me fol mu. Boll ke bo bishta anej e knej, u kry ma. A more vesh? Aaaa, i paske qitë llafet jo një ven, tash mos kryhni jo. Normal që i kena qitë, pse, a po të vjen inati, a? Jo ty për inati hiç. Edhe prej atyshit drejt në Vikendic. Edhe më lëshove mu në Iran, a? Po. Hajde mam, him mrena. A je e sigurt që je veç vetëm? Qetash jam veç une, po veç Leo vjen kërkush tjetër. Aha. Hajde mam, him mrena se po shoh që ti je lodhë. Ani veç mos harro Leon me e thirr. E thirri une veç të të ndrona njëherë. Hajde. Ma më fal, po unë i tregova krejt. Po jo çika e unë vetë atë thash me i tregu. Olës, edhe më qëtu. A e dini që unë ju du shumë? Se dy të dashura që i kam, o ju shokët e mi, unë i dua shumë ato, por si si të mi, uh. Po vazhdoj më shumë se tani jau shtjerri xhepat. Ju bje me qitë naj bakshish. Edhe ti jam? Ja. Ej, vazhdo se ti për një me po det që me knu. A pse bre nënë që kjo dashnia jem s'më paska ngju, më duket. Kallzoj, kallzoj. Pa një de, ka dalë se unë kurrë nuk të kom një. O, mi çika jem. Po të kallzoj drejt se s'kom çka fshefi ma prej teje. A e din që pikë në zemër më ka met që s'kom mujt me qu dikun me knu. O, bre, veç nuk i ka pas Kingi kushtet, se sot une isha konë nona e hitit. Tanë ditën rrike veç tu knu. Ka u sillke. E po tash, Kingo, po do kam ja nis me knu. Mm, në meni, a keni nonë? Po do me më shti qetash muzikë. Unë, hajde. E nona, s'po ki qef a? Qysh jo mi çika jem, po s'po di, mos është vonë tash. Jo, hiç vonë valla, po bash qetash dohet. Jo, është më shërë, as më s'kesh. Ani, ani, që kur të poshti qëtë Leo Kingin, me hite verore ato të thy, kur, ne, ki mu që ditë. Që atë e me kesh, one? Hej, mm. lene more muzikën po quhet se që ajo bukë në uftof neve. Po, a? Po, hajde që po shkojmë në me balëzën të marrim të rriqë. Leo, të rrektone, po shkoj me mamin me marrë bukë. Ore, shpirt.